Lazër të ndërshëm, nëse do në krenari, nëse do në të jesh ma i larti, duhet ti në nështrosh librit të Allahut subhanahu wa ta'ala. Kush do në që të krenohet, apo kush do në që të përparon, apo kush do në që të hecë përpara, jo me librin Allahut subhanahu wa ta'ala, apo me ndonë se me filozofi e me pralla, dhe të hecë për vallaj vetëm, se ka me të nëndshmu Allahut subhanahu wa ta'ala. Për këtë libri Allahut, është që na tregon rrugën drejt krenarisë dhe fitores, Lazër të ndërshëm. Për këtë ne duhet të lexojmë librin Allahut subhanahu wa taala dhe duhet t'ia mësojmë fëmijëve ton librin Allahut, duhet t'ia mësojmë grave tona librin Allahut, që të jetojmë të lumtur në dunja dhe krenar në dunja dhe të shpotojmë në ahiret, o Lazër të ndërshëm. Sa i cili lexon librin Allahut subhanahu wa taala do t'i bën dritë në ditën e kiametit, o Lazër të ndërshëm. Me lekët e Allahut bëjnë dua për atë person i cili lexon Kur'an, o Zot fale, o Zot mëshiroje. Ai i cili, Allah të ndërshëm, lexon Kur'an, e ka ndërtue zemrën e ti, e ka përmesu zemrën e ti dhe e ka përmesu familjen dhe shpin e ti. Sa shpia janë të shpartaluara, sa familje janë të coptuara, shkaku mos leximit të Kur'anit. Me Kur'an ndërtohet zemra, me Kur'an ndërtohet familja, pse se zbret bereqeti dhe mëshira Allahut, dhe me Kur'an hikin shejtant prej shpijave tona, me Kur'an hikën sheri dhe të këqijave prej shpijave tona dhe afrofna drejt Allahut subhanahu wa ta'ala.